Në jetën e përditshme, njerëzit komunikojnë me njëri tjetrin, japin mesazhe e shprehin ndjenja nëpërmjet të folurës. Janë të shumta rastet kur një bisedë zhvillohet me kode ose edhe me figura. Një gjuhë alegorike ka pasur zhvillime interesante në krahina të ndryshme të vendit. Madje shpesh, kjo lloj mënyre e të folurit ka shërbyer edhe si rregullator i marrëdhënieve dhe jetës së banorëve të zonës ku është përdorur. E folmja me mënyrë alegorike, pothuajse është zhvilluar në të gjitha trevat shqiptare. Pavarësisht se në krahina të ndryshme të mëdha apo të vogla kanë emërtime të ndryshme. Për shembull, edhe është zhvilluar dhe në jug. Dhe në jug i thonë me Romuze, me Shpoti, me Hosten. Është zhvilluar në veri përgjithsisht, po e veçanta në trevat veriore është e folmja dibrane ose alegoria dibrane. Që është alegoria? Alegoria vjen drejt për drejt nga një fjalë greke e cila do të thotë ndryshe ku vendoj ose ku vendim ndryshe. Pra është një kuvendim jo i zakonshëm i cili bëhet në mjedise heterogene, shpeshe në atë mënyrë që nuk e marrin vesh të gjithë përveç se disave. Mjeti kryesor që përdoret në të formën me alegori është metafora. Sigurisht, gjatë ti kuvendimi me alegori ose me metafora, personazhet nuk janë real. Gjithmonë përdoret edhe personifikimi. Personifikimi përdoret shpeshherë në formën e shpendëve, përmenden zogjt, laraskat, përmenden kafshët, ariu, ujku, dhelpra, kali, kau, dhe këto personifikojnë në rastet veçanta njerëz dhe karaktere të veçanta. Për shembull, me zogjt përdoren dy kuptime. Zog, një njeri i lehtë, i këndshëm, është si zog, po edhe si zog qesh. Kjo është i zog i vogël që shkon pas qieve ku janë në parment për. Pra një njeri pa karakter të qëndrueshëm. Ose me kaun dhe kali personifikohen njerëz që kanë tipare të ashpra, të rënda në pamje, po edhe karakter të rënd, nuk janë të zgjuar, nuk janë inteligjent. Dhe ilë përdorë në rase kur duhet të stigmatizoj njerëz që janë shumë të zgjuar. Thot filani është dhelpër dhe shpeshe përdoj dhe shprehen i shkre hekurat me bisht. Peshkopia dhe zona e Dibrës në tërsi është një nga vendet ku e folura alegorike ka gjetur një zhvillim të lartë. Përdorja e figurave, sidomos metaforave, nga njerëzit e rrahur me jetën, gjen një pik të lartë në krahin. Një ushtarak i lartë britanik, njëherë është edhe historian, e ka vlerësuar maksimalisht zgjuarsinë e lindur të dibranëve në biseda me ta. Unë kam mbaruar Oxfordin, por tani bëra një universitet të dytë, atë të Dibrës, citohet të këtë thënë Reginald Hilbert, që u përballë gjatë luftës së dytë botërore me një realitet krejt të veçantë në Kastriot, Slov e Maqellar. Në Dibër ka emërtime të ndryshme. Në rreth parë i thonë laf nën mutaf. I thonë laf me shifër, laf me kodë. I thonë edhe me gjela shajtme, dhe më thëmë me mundur. I thonë edhe me të gutshme. I thonë edhe me të ngame. Janë disa emërtime që marrin si pas zonave të ndryshme në Dibër. Po kryesorja është një mënyrë komunikimi që jo gjithkush e mervesh dhe jo gjithkush e përdor. Pra është një art i veçantë. Shumë e zhvilluar është pothuajse në të nën malet e Dibrës. Është e zhvilluar në ujë mujën, që është zona e Slovës. Është e zhvilluar edhe në di krahina që janë fqim e Dibrën, në Kalisë dhe në Vilë të Kuksit. Në Shqidhën, vërtet, muhabeti bëhet me kanar farmacie. Ato nuk e ngasin mikun, e bëjnë të muhabetin me shifër, merren vesh dhe mbyllet. Po kështu është edhe në zonat e tjera përveç Luznisë. Në Luzni është shumë i dhnake. Ato e vënë lojë, kjo është natyra tyne, e vënë lojë dhe misafirin, gjithë natën që ishin me të, po ju duk sa i nuk është i zgjuar dhe nuk e kap muhabetin, dhe djalja i kënaqur në mëngjes se këto gjithë natën kanë bërë aheng me të. Studiuesit janë shprehur se folura alegorike
kishte rëndësinë vet në marrëdhënie, pasi në vend të bisedave të rëndomta, që mund të ndiznin edhe acarime, janë përdorur polemika intelektuale të një shkallë të lartë. Natyrisht që kishte vende që gati u shndërruan në një lloj shkolle të alegorisë dibrane. Odat e famshme të burrave kanë qenë një pistë e mirë e zhvillimit të kësaj dukurie. Shkolla e alegorisë dibrane, unë mendoj se janë odat e burrave. Këto odat e dibrës kanë një qetësi biblike. Nuk mund të dëgjohet e fluturore e minzës. Flitet me radhë, flitet me rend, dhe sicili është i kujdesshëm. Në këto oda është zhvilluar dhe kjo. Pa janë rënduar, ka qenë nevoja që të komunikosh në atë formë që të mos ja rëndosh publikisht bashkëbisedusit. Dhe është gjetur si një mënyrë, ke folur në motaf, siç i thot përgjithsisht Dibra, për këtë gjë. Odat në Dibër vazhdojnë edhe sot. Po unë desha të përmend disa oda të Dibrës. Oda e Ndreut, e Dacit, e Çerës, e Abazit, Vim në Qidhen, oda e Alis, oda e Përnezhës, e Nokës, e Spatës, e Kaloshit, vazhdojmë kraun tjetër, e Trocit, e Dodës, e Lashit në Gjurlur, kemi Gjoqin në Lur, Menën në Lur, Doqin në Lur, kemi Lushën në Arras, pastaj kemi Kaziun, oda e Kaziun në Selisht, e Hoxhës, e Dinë Hoxhës në Mur, e Demeve në Homesh, e Nasufeve në Maqelar, e Lekës, e Markut, e Leshit, po në Zogje të Dibrës, e Camit në Viçisht, e Shehut Zërçanit dhe e Përvizit në Zërçan, e Durishit dhe Karajt në Bulqis. Odat përmendura në Dibër janë edhe e Hoxhollit në Dibër të Madhe, e Karasanit në Brezhdan, e Sinagollit në Doashisht, e Gjilagës në Dëshat, që të katër janë odgjaqet e Dibrës. Dhe kemi pastaj Lita dhe Gjorlaku në Plështan, Kadiu, Visha, Shehu në Ceren, Ahmati, Daku dhe Kupa në Radomir, Shehu i Vleshës, Shehu i Limjanit, Shehu i Peshkopis, Puca në Sopot. Pasta janë Ndreu dhe Cani në Zaldard, Lala, Bodini, Buci në Selisht, kemi Muren, Damzin dhe Polishin në Luzni. Duhet theksuar se Oda, ashtu si e folme Dibrane, në Dibër janë institucione. Të gjithë këto familje, ose këto Oda, që ne i personifikojmë si Oda, kanë qenë bujaria dhe mikpritje e Dibrës, sofra e Dibrës. Si rast mund të sjellim rastin e Murat Kaloshit pari e Dibrës. Te Murat Kaloshi hanin Mirdita, Luma, sepse bënin pazarin në Dibër, dhe rrugët ishin të gjata, po dhe pjesë e poshtme e Dibrës. Te kjo familje ngrihej një sofër, shtrohi sofra tjetër. Kohë të ndryshme kanë nxjerrë edhe figura të ndryshme të të folurës alegorike në Dibër. Njihen emra dhe ka rrëfime me historitë të tyre që i kanë kapërcyer kohët. Personazhe që historikisht kanë qenë të pranishëm në ngjarjet kryesore të familjeve të zonës, edhe kur nuk kishin asnjë lidhje gjaku me shtëpitë ku mbaheshin festimet apo momente të tjera të shënuara. Këto lloj odash kanë ndjerë dhe personazhe, disa të brezit vonë unë mund t'i kujtoj, po këto zakonisht nuk kanë qenë njerëz me pasuri dhe me pushtet. Kanë qenë njerëz që e kanë patur si profesion mënyrën e komunikimit të odave. Këta njerëz, për çdo sebeb ftoheshin. Edhe kur vinin miq rëndësishëm, i çonin fjalë filanit, hajde se kam miq. Dhe ai shkonte këtu vetëm për të bërë muhabet. Në Darsma, zgjidheshin këto njerëz sipas dhomave, sidomos dhoma e dajave dhe miqve, i gjeshin njerëzit dhe i çoshin që të bëjmë muhabet me dajen dhe në dhomën e miqve. Në gëzime tjera, si në Mitësi, në Përviqe, në Sineti, në gjitha sebebet, njerëzit zgjihen, edhe krushit e nusës. Njeri detyrimisht është nga këto njerëz që ditë bëjmë muhabet, sepse ka shumë rëndësi. Në qoftë se një i darsëm, sidomos ku merret nusja, krushi nuk din bëjmë muhabetin, ekzistojnë edhe sot akoma masat dënimi që janë dënime me pare,
po jam prishje muhabeti dhe duhet dorëzosh një shumë shumë të madhe. Pikrisht këtë njeriu që bën muhabet e vend zakonisht edhe sot në krye të rreshit dhe në krye të vendit. Që të jem korrekt, duhet i lexoj këto emrat, të cilët njihen si kuvendar. Mane Kacani, Selim Sula, Taf Kola, Musa Osmani, Ibrahim Gjoqi, Kurt Bodini, Kurt Fera, Sefedin Doqi, Mut Hasi, Gani Meta, Miftar Polici, Islam Halili, Imer Skara, Gjetan Lima, Sel Dika, Kadri Demiri, Lesh Zefi, Aziz Ndreu, Dali Dervishi, Demir Dervishi, Elis Pira, Suv Gjoka, Medjit Torba, Halit Gjediku, Qatip Cala, Hisen Lala, Ahmet Kaçori, Islam Gjelili, Hisen Baftjari, Medi Daci, Ali Karamani, Nuri Qorja, Ilias Karqi, Mehmet Imeri, Qamil Sinani, Metsula. Që të gjithë këto burra janë të vdekur, nuk jetojnë më, por këta janë të gjallë në memorien kolektive të komuniteteve të veta, sepse fjalë, shprehje të këtyre përmenden edhe sot, janë kthyer në postulate. Sot përdoret gjithmonë në mezlise, e tha filani, e ndau filani. Dhe kjo është një traditë që ende vazhdon, ashtu si vazhdon oda Dibrane dhe folmë e Dibranëve, edhe këto burra jetojnë në memorien e Dibrës. Publicisti Fatos Daci është një njohës i mirë i vendlindjes. Ai boton për disa vitesh gazetën Dibra, si dhe është autori i 52 librave, shumica e të cilve qarkon zonën e tij. Antari Akademisë Shqiptaro-Amerikane të Shkencave, Daci i është përkushtuar traditës dhe historisë së Dibrës. Në morinë e historive të mbetura nga e folura alegorike dibrane, ai zgjedh të narrëfej disa prej tyre. Vjen një person që do shkonte nga jugu, do shkonte punonte në Luzni dhe japin porosit në rreth, siç ishte natyra atyre, kujdes ata përdorin dhe këtë të folme dhe të vënë në lojë. Thotë, më mund të më vënë në lojë, kam për ta provuar ata. Dhe shkon një natë, misafir, natën e parë, bashkë me sekretarin e biros. Ki kishte rastisur i zi, i shëndosh, ai tjetri i kuq dhe i hodh. Ata e vonë gjithë natën në lojë dhe kishte mori vesh. Kush ishte biseda? Ishte kopra në verë dhe njerëzit punonin tokën. Dhe pyesin njëri tjetrin, i zonë qet? I zonë. Po si hecën qet? Po vallahi, ai hol i dopti, ka vi hol, ai më shkoi te pihullaje, ki i madhi, ka vi zi, ki do te shkop, po ja kam da nonën në shkop. E ki gjithë natën qeshi me këto histori, po këto ishi personifikimi, personifikosh ki holli dhe ki ishte nonë. Dhe kur doli më gjithë, i thosë këta për, ha, thotë, pe, thotë, si sonë u talë me mu, si sonë u talë me ty, thotë, të gjithë natën të vunë loj, e ti nuk e more vesh të vunë loj. Një tjetër shumë e holl me di Sefedin Doshit në Kastriot dhe Kurt Ferës në Selisht, i drejtohet me zlis, ky, Sefedini, o kur, thot, jo kooperativ, na kooperativ, ju me brigadier, na me brigadier, ju në majet malit, në rreth drinit, kush është ma më erë? A i shtrop pythjen kundur përgjigje, i thot, o Sefedin, a të redhin u i brigjet? Ki i thot, për këtë mos e vramenën, si i kam kalla i skejt. Kush ishte në teksti? A ka njëri këto me zlisin në nëzirë muhabetin, si ishte kohë e komunizmit? Ki i tha, qite marakun, thot se këtu s'tuk në merë kërkusht të përgoj, dhe vërtet e bëri muhabetin në lishon pastaj. Pra, kjo është një mënyrë kret e veçantë. Sigurisht janë njërë së zgjuar këto që e bëjnë, jo kushdo e përdor të folme në alegorike. Por realisht edhe sot kjo gjë aplikohet në këto treva që të thashun, normalet e Dibrës, Slova, dhe këto dy krahinat është sot në çdo moment posu përdor, ato nuk e quaj, sepse Dibranët kanë një pitë të tillë për dikat që ka qenë mik. E takojnë dikat që ishte dikush dhe e pyetën thot, a bët laf, a bët muhabet? Qofse ata s'kan përdor alegorin, a i thot bëm laf e gjum. Në qofse a i ka bërë vërtet alegori muhabetin me shifër, thot, muhabet e kafe deri në mëngjes. Alegoria ka lindur në kushtet të caktuara historiko-shoqërore, duke shprehur një shkallë të lartë të intelektit njerëzor. Meselet e famshme, që janë bazë të tyre, nuk kanë rreshtur deri më sot, duke i dhënë Dibrës një vlerë të patjetërsueshme në mënyrën e të shprehurit të banorëve të saj.